Mirëmëngjes të gjithëve. I nderuar kryeministri i Shqipërisë, Zoti Edi Rama. I nderuar zëvendës kryeministër dhe ministri i ndërtimit Zoti Arben Ametaj. Në dhjetor ishim së bashku këtu kur inauguruan bllokun e parë dhe dërzuam çelçat. Të shikoja ato apartamente, ato ditë se si u mbushnin dhe merrshin jetë, për mua ka qenë një satisfaksion shumë i madh. Tërmeti ishe kriza, ishe sfida jonë e parë, e male, dhe si çdo sfidë sjell me vete frikën dhe dyshimin, dyshimin që e shoqëroi dita ditës procesin e rindërtimit. Më falë për të sanë. Procesin e rindërtimit, përveç se qeveria dhe kryeministri jonë garantoi që askush do mbetej vetëm. Ju falim të e gjithë. Ftoj zëvendës kryeministrin dhe ministrin e rindërtimit për fjalën. Ju falim të e. Përshëndetje të gjithëve, tikzoni shtëpitë e reja. Për gjithë ata që na ndjekin, sot janë 359 familje këtu në Kavaj dhe 45 në Golem që hynë në shtëpitë e reja. Një premtim i mbajtur i kryeministrit. Nuk dua të flas gjatë, por përpara se ta mbyll, dua t'ju kujtoj ju dhe të gjithë qytetarët e Shqipërisë. Kjo është kriza e tretë që Shqipëria kalon. Tërmeti, pandemia edhe gjithë konsekuencat e luftës me çmimet, me mungesat në gjithë botën, në Evropë dhe sigurisht në Shqipëri. Imagjinojeni që atë ditë që ra tërmeti, atë ditë që u gjendëm në pandemi, dhe sot që gjendemi në këtë krizë, të ishim me një kryeministër dhe me një qeveri tjetër. Realisht, realisht, kryeministri i Shqipërisë, kjo qeveri ju ka premtuar ditën një të punës vetë, s'do lëm asnjë vetëm, dhe sot dua që të kujtojmë dhe të përmendim dhe të shpërndajmë atë që kemi në zemër dhe në mendje, asnjë nga ne, asnjë nga ju nuk ngeli vetëm, sepse ky kryeministër dhe kjo qeveri u gjend çdo ditë dhe do vazhdoj të gjendet edhe në këtë krizë të re dhe së bashku do ta kalojmë ashtu siç kaluam dy të tjera. Faleminderit, ftoj kryeministrin. Përshëndetje të gjithëve dhe mirë se u gjendëm, është kënaqësi e jashtëzakonshme çdo vizit në këto zona, lagje, vendbanime të reja të rindërtimit, pas kaq shumë pune të madhe të bërë, me jo pak vështirësi, dhe dhënia çelësave për gjithë këto familje, për gjyshër, gjyshe, prinder, fmi, dhe për shumë këndër ju që me drejtë ka qenë mos besus, dyshus, dhe base edhe tani që flasim, mund të ketë në një që akoma nuk e beson, që kjo është realitet dhe nuk është një ëndër. Por as kush nuk duhet këtë merak, se të gjithë ju që keni ardhur këtu, bravat i keni të sigurta. Bravat janë të lira. Bëni kujdes, mos vinin ata të tjerë, t'ja u blokojnë prapë. Se jeni dhe nga Kavaja ju edhe gjoku nga të rori me ato dy gishtat. Por për ne është e rëndësishme që për te shakave ky është një program i cili i ka shërbyer të gjithëve pa asnjë dallim. Pa par majtas, pa par djathës, duke par vetëm drejt, duke bashkuar forcat dhe duke i bashkuar të gjithë në komunitetet të reja. Sot faktikisht këtu krijohet një zonë e dytë e një lagje e tre. Ka akoma punë për të bërë kryetari bashkisë,
sepse tani më pjesa tjetër ajo me vjetërsira nuk mund të rrimë ashtu. Aty mbrapa ka mundësi për të krijuar terene sportive për më të rinjt, për fëmijët. Këtu ka mundësi për të krijuar një mjedis shumë më miqësor për fëmijët në gjithë këtë territor këtu ka mundësi për të krijuar një mjedis shumë më afrues për më të moshuarit, për gjyshrit që shoqërojnë fëmijët mbas ditëve. Në mënyrë që jeta e këtij komuniteti të jetë komunitare dhe jo thjesht secili në baznesë në vet. Dhe pavarësisht gjithçka që ju ndan dhe ju dallon në ditën e votimit, dita e votimit është një. Ndërkohë janë 4 vjet nga një votim në tjetrin ku ne jetojmë së bashku, ku kemi sfidat për bashkëta, ku kemi hallet për bashkëta. Tërmeti ra si një fatkeqësi e madhe dhe brenda pak sekondash ishin mira e mira familje që humbën shtëpinë. Ju keni qenë ndër ta, fatkeqësisht. Dhe ju e mbani më të mirë se çfarë ankthi, çfarë pasigurie, çfarë ndjenje humbje. Dhe madje çfarë pamundësie për të pasur shpresë në ato momente. Kur u duk sikur gjithçka mori fund. Dhe kur gjithkush bënde pyetjen po si do mund të ngrihen prapë nga e para themelet e shtëpive tona të humbura. Dhe kur pak kush ose ndoshta askush mund ta besonte që jo vetëm që themelet do hapeshin nga e para dhe që shtëpit do ndërtoheshin nga e para, por që të gjithë ata që i humbën shtëpit do të hynin në shtëpi më të mira, në shtëpi më të forta, në shtëpi më të bukura edhe në komunitete të tilla. Unë i kam vizituar disa prej jush në banesat që ishin bërë të pabanueshme, kam qenë bashkë me kryetarin e bashkisë, bashkë me ministrin e ndërtimit dhe i mbaj më të mirë fytyrat e atyre që na dolën përballë krejtësisht të tronditur edhe shpresë humbur se do të mund të riktheheshin në një streg që ishte e tyre. E pra sot, jo vetëm që këto banesa janë reale, jo vetëm që njerëzit atje nëpër balkone që kanë filluar të hyjnë janë njerëz real, por të gjitha këto shtëpi janë tuajat, janë pronë juaja, janë me hipotek dhe janë falas. Ju nuk keni asnjë detyrim financiar për të shlyer, sepse gjithçka është e paguar dhe e bërë gati, që ju vetëm të keni mundësin të gëzoni me njerëz dhe familjes tua i shpinë tua i tre. Vërej që sa herë ne ndodhemi në tila momente që janë momentet më të bukura të një jetë si kjo jeta ime kushtuar politikës në këtë periudhë të kohës, sepse janë momente kur njeriu ndjen që politika ja vlen dhe pa politikën nuk mund të bëhen shumë gjëra të mira që ndodhin, siç është edhe kjo gjë. Ama në ndërkohë ka plot zëra që thonë për çfarë shkoni ju atje? Këto nuk i keni bërë ju. Këto i kanë bërë tjerët, këto i ka bërë bota, këto i kanë bërë donatorët, këto i kanë bërë parat që ju kanë dhënë ju edhe që ju i keni vjedhur. E vërteta është që të gjitha këto shtëpi që shikoni ju dhe të gjitha të tjerat që keni parë deri më sot, qofshin banesa individuale nëpër fshatra, qofshin pallate, qofshin lagje, me përjashtim të 500 apartamenteve në Laç, janë ndërtuar 100% nga buxheti i shtetit shqiptar. Është e vërtet që ne kemi marrë një mbështetje të konsiderueshme
në konferencën e donatorëve, po është po kaq e vërtetë që fondet e siguruara nga donatorët në radhë parë nuk janë fonde që vijnë tek ne. Janë fonde që përdoren prej tyre. Dhe donatori më i madh në atë konferencë ka qenë Bashkimi Evropian, i cili po vazhdon fazën e dytë të projektit të rindërtimit shkollave. Ato janë paratë e Bashkimit Evropian. Ndërkohë që fazën e parë të rindërtimit shkollave e kemi kryer ne me buxhetin e shtetit. Ka dhe projekte tjera të donatorëve që vazhdojnë, siç është ujësielsi në Durrës, siç janë zonat e trashëgimisë kulturore dhe të tjera, siç është edhe projekti i apartamenteve në spital për lagjen e re të Durrësit që financohet nga Princi Kurorës e Emiratet Bashkuara, por punën e deri tanishme dhe gjithë çfarë keni parë deri tani për sa i përket banesave, siç thash, e kemi bërë me financim buxhetit të shtetit. Pse? Sepse donatorët kanë në radhë parë një herë nuk financojnë shtëpi. Thash për ashtu presidentin e Republikës Turqisë dhe princin e Kurorës, dy miq të shtrenjt që u gjendën në atë moment dhe e dhanë fjalën dhe po e mbajnë fjalën, njëri e mbylli, tjetri po vazhdon. Asnjë fond tjetër nuk është dhënë për shtëpi. Të gjitha shtëpitë i ka pasur detyrë dhe i ka realizuar dhe realizuar deri në fund qeveria shqiptare. Që të jemi të qartë. Po edhe sikur të mos ishte kështu. Prap nuk do ishte fare ky problem. Por i vetmi problem në këtë mes është që ne nuk mund t'i linim njerëzit jashtë në pritje të gjitha tyre procedurave, të gjitha se kohë që kërkojnë për arsye të mënyrës si kanë rregullat e tyre partnerët e huaj. Prandaj ne kemi vënë parat nga buxheti dhe prandaj ne po i fusim njerëzit në shtëpi në një kohë rekord. Dhe dua ta theksoj këtë. Juve e keni shumë të qartë, gjithkush e ka të qartë, që një kontratë me një ndërtues privat në pronën tënde për të ndërtuar një pallat nga i cili ti si pronar do marrësh një pjesë, nga aja të zhëja merë 2 vjetë. Në rastin më të mirë merë 2 vjetë. Para 2 vjetësh ti kur nuk futesh në shtëpi. Duke qenë pronar i tokës, duke pas kontratën e të gjitha, sepse ka kohën e vetë projekt. Ndërkohë që përsa i përket rastit kur ndërton shteti për të prekur nga tërmeti, për fatë mirë gjithë ju keni ose familjar, ose fqinj, ose të njohur, që janë Itali. Pyetini pak, sa vjetë kanë Itali të prekurit nga tërmetet e para 10 viteve, e para 12 viteve, e para 15 viteve, që rrinë akoma në përrullota dhe presin që këthejnë shpi. Italia shumë e madhe, shumë e fort, dhe nuk jemi as aq të ndaj as aq të fort, por ne jemi pikërisht se jemi pak, nuk mund të lëmë askënd që të presi 10 vjet dhe 15 vjet për të u kthyer në shtëpi. Dhe prandaj këtë e kemi bërë në kohë rekord. Unë jam shumë krenar për këtë. Dhe mos harroni që në mes na hyri pandemia, na hyri bllokimi i kantiereve, na hyri bllokimi projekteve, i punëve, mbyllja e zyrave, mbyllja nëpër shtëpia dhe përsëri ne e vazhduam. Sot jemi të përfshirë nga një tjetër krizë. A thu se nuk na mjaftonin taksirati i tërmeti dhe taksirati tjetër i pandemisë, tani vjen dhe taksirati i krizës madhe energjetike, shoqëruar me një luftë që zhvillohet në Europë, që askujt nuk ja priste mendja që Europa në 2022-shin do bëhej një skenë e ngjashme me ato të viteve 30, ja ku jemi, dhe sot me këtë ekonomi që është kaq e lidhur, sigurisht që preken gjithë. Preket dhe Shqipëria, që është në Europë, preket dhe Australia, që është në fund botës, dhe çmimet vinë këtu si pasoj. Me gjitha të, unë jam i bindur që dhe këtën e do e kapërzejmë. Do e kapërzejmë duke që të bashkuar për të vërtetën, duke që të bashkuar tek faktet.
jo duke krijuar fakte alternative, duke luftuar me fakte reale. Kjo është i krizë që as nuk e kemi shpikur vet, as nuk kemi zgjedhur ta kemi, si që është dhe lufta një luft që as e kemi nisur ne, as nuk e ndalojmë dhe ne. Ne dhe ta përbalojmë, si që përbaluam tërmetin, ja ku jemi sot. E gjithë kjo vuajtje, e gjithë kjo pritje, e gjithë kjo stres, që kaluat, sot merë fund, dhe sot ju keni një shpi, si që nuk do a kishit kur, nëse të vazhdojnë që ndrojnë ato shpite vjetra, që ishin të amortizuar dhe që u goditën letësisht. Kështu do të vi dita edhe pas kësaj krize tjetër. Do të jemi më të fortë, do jemi më mirë. Por, do duhet ti përballojmë së bashku të gjitha. Ne do vazhdojmë të mbështesim çdo familje për mos lejuar që goditja më e madhe që sjell kriza, ajo në faturën e energjisë, të godasi ekonominë e familjes suaj. Ne kemi marrë këtë zotim kur në horizont nuk ishte luftë, ishte vetëm fillimi një krize energjetike, që e kanë të gjithë. Filloi dhe lufta dhe kjo u bë dhe më problematike, sepse ato dy vende që janë futur në atë luftë për hir të agresionit rus, janë dy vende që janë nga burimet kryesore të Europës dhe më gjërë për shumë lëndë para. Janë nga burimet kryesore të Europës dhe më gjërë për energjinë, për gazin, për naftën, për inputet bujqësore dhe kështu me radhë. Dhe natyrisht kputja e atij zinxhiri furnizimi sjell shumë probleme. Megjithatë dhe sot po ju them, edhe pse vështirësitë rriten çdo ditë për të mbajtur gjithçka në këmbë, ne do vazhdojmë të paguajmë nga buxheti i shtetit diferencën e faturës së energjisë çdo familje. Dhe kjo është shumë e rëndësishme. Dhe të gjithë duhet të jenë të vetëdijshëm për këtë, që ta kuptojnë që nëse paguajnë sot energjinë njësoj siç e paguanin para krizës, nuk do të thotë që energjia kushton po aq. Jo, kushton 3, 4, 5 fish sipas muajit. Dhe këtë pjesë tjetër e paguan qeveria përmes buxhetit të shtetit natyrisht. Në mënyrë që të paktën në këtë anë pensionistët mos goditen. Pensionistët nuk kanë vetura. Invalidët nuk kanë foristrada. Janë më shumë se gjysmë milioni njerëz që janë më në nevojë, cilët nuk ndotin mjedisin me duke djegur naftë me katër rrota. Ka një pafundësi njerëzish që shkojnë në punë me autobus apo që lëvizin nga i qytetin tjetër me autobus. Ata nuk mund të mbajnë barën e rritjes së çmimit biletës, as të faturës së energjisë në shtëpi. Dhe prandaj ne do të paguajmë qindarë për qindarë që ata të vazhdojnë të lëvizin me autobus dhe bileta e tyre të mos kushtojë më shumë. Do të kompensojmë ne. Edhe fermerët që kanë nevojë për naftë, ndërkohë që nafta është trajtuar, por që naftën e duan për të prodhuar, nuk e duan për t'i dhënë gaz furistradave. Do vazhdojmë t'i mbështesim ne. Po ne nuk mundet dot që në këtë luftë për bashkët, për të përballuar goditjen e krizës, të mos e ndajmë barën si shoqëri. Ata që kanë mundësi të lëvizin me vetura, me furistrada, kanë mundësi të mbajnë pak më shumë nga rkesë. Pak më shumë, jo shumë më shumë. Jo shumë më shumë. Sepse ndërkohë dhe për ata, po njësoj, fatura energjisë në shtëpi vjen pa rritje. E nëse ne do të hiqtim si shton taksat e naftës, atëherë ne s'do kishim mundësi të bënim asgjë nga këto. Dhe kjo nuk do ishte e drejtë. Si mund t'i themi ne pensionistëve, do paguani ju. Do paguani edhe ju. Se u rrit fatura e energjisë, se ata që kanë vetura e kanë shtëpinë më të lartë. Ne nuk mund t'ja u themi dot.
Ne dim që s'është e këndshme, s'është një lajm i mirë për ata që paguajn më shumë për naftën, po do ta paguajnë sepse kështu ndahen përgjegjësitë. Dhe qeveria mban përgjegjësinë dhe mban edhe barrën më të madhe. Duke vendosur gjitha të fond të pa ndodhur ndonjëherë për të mos lejuar që fatura energjisë të rritet për gjithju. Kështu që t'i gëzoni këto shtëpi. Natyrisht, energjinë e keni pa çmim të rritur, por kjo nuk do të thotë që t'i lini drita ndezur dhe natën, se secili do të bëjë përpjekje që të kursej gjithë bashku nga pak, sepse kështu ka ardhur koha dhe kështu është kjo fazë. Do t'a kalojmë dhe këtë, keni shumë besim, si që kaluam këtë që askush nuk e besonte. Ja ku jemi sot tu. Këto qindra apartamente andej dhe këtej në dy anët, flasin vetë, njerëzit që do t'i gëzojnë janë këtu, një pjesë janë futur në përshpia, shëndet në ratë parë për më të moshuarit, pa diskutim çdo të mirë për fëmijët dhe durim, punë dhe besim për ata që janë mosha midis më të moshuarve dhe fëmijëve. Ata janë ata që mbajnë edhe barën e punës dhe që ju takon ta mbajnë siç e kanë mbajtur gjyshrit kur ishin prindër dhe kur ata ishin fëmijë. Faleminderit.